Το Λετζόιμ nga Ungjillisi pas Lukës, kapitulli 13 dhe paragrafi 18. Shëmbëlltyra e kokrrës së sinapit dhe e majas. Kapitulli 13 tek Ungjillisi pas Lukës, paragrafi 18. Atëherë ai tha: "Kujt i përngjan mbretëria e Perëndisë? Me se ta krahasoj?" I ngjan kokrrës së sinapit që një njeri e mori dhe hodhi në kopshtin e vet. Pastaj u rrit dhe u bën një pemë e madhe dhe zogjtë e qiellit erdhën e kërkuan strehë në degët e saj. Pastaj tha përsëri: me se ta krahasoj mbretërinë e Perëndisë?" Ajo i ngjan majas që e merr një grua që e përzihen me tri masa mielli derisa të mbruhet i gjithë. Dhe ai kalonte në për qytete dhe fshatra duke mësuar, e kështu po i afrohej Jeruzalemit. Dhe një njeri e pyeti: "Zot, a janë pak ata që do të shpëtohen?" Ai u tha atyre: "Përpiqeni të hyni në përder të ngushtë, sepse unë po ju them se shumë do të kërkojnë të hyjnë dhe nuk do të munden." Kur i Zoti i shtëpisë është çuar dhe ka mbyllur derën, ja, atëherë që keni mbetur jashtë, do të filloni të tërokitni në derë duke thënë: "Zot, Zot, na e hap." Por ai duke u përgjigjur do të thotë: "Nuk e di nga vini." Atëherë do të filloni të thoni: "Po ne hëngrem dhe pim me ty dhe ti mësove ndër rrugët tona." Por ai do të thotë: "Unë po ju them se nuk di nga vini. Largohuni nga unë të gjithë ju që bëni paullsi." Atje do të jetë qarje dhe kërcëllim dhëmbësh. Kur të shihni Abrahamin, Isakun, Jakobin dhe gjithë profetët në mbretërinë e Perëndisë, ndërsa ju do të dëboheni përjashta. Dhe do të vinë nga lindja, nga perëndimi, nga veriu dhe nga jugu, dhe do të ulën në tryezë në mbretërinë e Perëndisë. Dhe ja, disa ndër të fundit do të jenë të parë dhe disa nga të parët do të jenë të fundit. Po në atë ditë, disa farisejnë erdhen dhe i thanë: "Nisu dhe largohu prej këtej, sepse Herodi do të të vrasë." Dhe ai u përgjigj atyre: "Shkoni e i thoni asaj dhelpre: Ja, sot dhe nesër po dëboj dëmon dhe kryej shërime, dhe të tretën ditë po i jap fund punësime. Por sot, nesër e pas nesër më duhet të ecë, sepse nuk mundet që një profet të vdes jashtë Jeruzalemit. Jeruzalem, Jeruzalem, që i vret profetet dhe i vret me gur ata që janë të dërguar. Sa herë desha ti mbledh bitë tu, sikur se kloçka i mbledh nën krah zogjtë e vet, por ju nuk deshet. Ja, shtëpia juaj ju lihet e shkret. Dhe unë po ju them se nuk do të më shihni më derisa të vi koha të thoni: bekuar qoft ai që vjen në emër të Zotit. Dhe kjo, vëllezër dhe motra të dashur, është pika kritike të themi: bekuar qoft ai që vjen në emër të Zotit. Kur Izraeli do të arrijë në atë pikë që të pres në të vërtet Mesian, që ka mijëra vite që e presin, që ta pres me besim se Jezusi Nazareas është Mesia, dhe me dashuri të thotë: bekuar ai që vjen në emër të Zotit, atëherë shpëtohet. Dhe apostulli Paul na siguron duke na thënë, dhe këtë nuk do të harrojmë kurrë, që thotë: unë, thotë për veten e tij, pra apostulli Paul, luftën e mirë e luftova, ku kishte përgatitur dhe përcaktuar Perëndia për mua. Shkoja kudo që më dërgonte, thoja të gjitha sa më thoshte, bëje të gjitha sa më urdhëronte. Betejën e mirë e luftova, rrugën time e mbarova, nuk ndryshova shtigjet e rrugës, më vendosi në rrugën e ti, Perëndia, që quhet Krisht,
që thot quhet fjalë e Perëndis, që quhet vullnet i Perëndis, i mirë dhe i përkryer, kështu rrugën time nuk e braktisa, e mbarova. Dhe besimin tim me vepra besimit gjithmonë e mirëmbajta. Ndryshe besimi nuk mirëmbahet, vetëm me vepra besimi. Për këtë arsye ka edhe siguri në veten e tij që thot, nuk më mbetet gjë tjetër tani përveç sigurisë së artë, ku gjykatësi i drejtë atë ditë do të më japë mua dhe jo vetëm mua, tek kush jo vetëm mua, por tek të gjithë ato që kanë dashur ardhjen e Zotit ton Jezu Krisht. Kanë dashur pra rrëmbimin e kishës. Fryma thot eja dhe nusja thot eja. Nëse nuk ke dashur rrëmbimin e kishës, atëherë nuk i beson fjales të Perëndis që thot beso ti dhe do të shpëtohesh ti dhe familja jote. Atëherë nuk i beson udhëzimit të frymës të shenjtë që të thot se kjo është udha. Dhe nuk mundesh të luftosh në një betejë të mirë, ku nuk do të kesh rezultatet pra e jetës të përjetshme, por të humbjes. Jetojmë vëllezër dhe motra në një ambient, do të guxoja të thoja, në një ambient të veçantë, të habitshëm, dhe brenda kishës dhe jashtë kishës. Kohrat janë të këqija dhe gjithnjë bëhen akoma më të liga. Dhe askërkush nuk mund të parashikoj gjelbërën që do të plas të lumbacin që fryhet. Askërkush nuk mund të parashikoj se ç'është ajo që po vjen. Dikur kishin gjetur mënyrën që ekonomia të shtohet dhe të ketë një rimëkëmbje të vazhdueshme të ekonomisë nëpërmjet sistemit bankar. Dhe askërkush nuk mundi ta ndalonte atë derisa erdhi gjirbëra që quhet Kina dhe i shembit të gjitha, sepse çoi materiale dhe dha një treg poshtë i gjithë tregun dhe mbylli fabrikat. Tani shumë thonë se edhe e radhës tani do të jetë Kina me ekonominë që do të shembe. Nuk e di mirë tash se çfarë do të bëhet me atë, por unë di se ekziston një gjelbër që i afrohet të lumbacit dhe që do të bëj këtë rallë një zhurm të madhe, sepse kjo të lumbac është fryr jashtë mase. Por di edhe diçka tjetër. Di atë që thot fjala e Perëndis. Dhe fjala e Perëndis thot se mbretëria e Perëndis është e ngjashme me një kokër të sinapit që është fara më e vogël nga të gjitha farat, të cilën e merr një njeri, këtë farë, pra që është Jezu Krishti që e merr, e hedh në kopshtin e tij. Uit babai i ti se nëse nuk vaditet nuk bëhet puna dhe ajo rritet dhe bëhet një pemë madhe. Ma sinapi mund të bëhet pemë e madhe? Kështu thot fjala Perëndis. Dhe të pamundshmet për njerëzit janë të mundshme për Perëndin. Sinapi është sa një bim shkurre, një metrë gjysë e lartë paka shumë. Kurse fjala Perëndis na thot se bëhet një pemë e madhe, ku mblidhen gjithë zogjtë e qiellit dhe gjejnë qetësinë në to. Mbretëria e Perëndis, e cila shprehet mbi faqen e dheut në dhjatën e vjetër, u shpreh me anë të popullit të Izraelit, kurse në dhjatën e re me kishën e Perëndis. Cilën kish? Kisha ajo që ka që është shtyllë dhe mbajtës e së vërtetës. Mbretëria e Perëndis është e vogël, por kur vaditet nga fryma e shenjtë, Perëndia e rrit dhe bëhet pemë e madhe, që të mundet të mbajë në të gjithë zogjt e qiellit, të strehojë në ta dhe që të
t'i strehoj dhe të gjenë qetësinë. E beson, nëse e the mund, mos e beso, por e thot fjala e Perëndis. Pemë e madhe. E pa besueshme, për herë të parë e pash sinapin si një pemë të madhe. Sinapi është sa një shkurre. Të shkoni në të lexoni të studioni sa një shkurre është, kurse fjala e Perëndis thot se bëhet pemë e madhe. Pra mbretëria Perëndis i ngjan gjithashtu edhe një gruaje që përzihen brumin e saj. I ngjan Majas që e merr një grua e kokrën e sinapit e mbjelli në kopësht. Krishti, kurse Majan e vendos kisha, kisha ose tre masa milli thot. Tre masa mill është shumë. Mendoj se një mas mill ka 17 kile. Nuk e di tash sa është sakt kjo. Këtu thot tre masa. Dhe kur fut Majan brenda, ajo fryhet vetvetiu dhe bëhet e gjitha një mas. Këto janë fuqitë të tmerrshme vëllezër dhe motra, të cilat ekzistojnë dhe që janë në zhvillim e sipër. Në botë ekziston gjelbera, kurse në kish ekziston forca e fjales të Perëndis. Kokra e sinapit që bëhet pemë e madhe, pak maja që shëndëron gjithë brumin që të fryhet. Pak, pak maja. Njërën e vendos Krishti, kurse tjetërën e vendos kisha. Shpërthim. Sepse Perëndia është ai që i rrit. Atë që presin njerëzit është së pari nga ku do të fillojë lufta, lufta ekonomike, ushtarake, nuk e dim, dhe të gjithë dridhen. Dhe dyta, kusht mund t'i shpëtoj. Do të vi një qeveri mbi gjithë faqen e dheut të qeveris që t'i shpëtoj. Do të vi një princ i veçant. Do të gjendet një sistem që do të shpëtoj njerëzimin në të gjithë botën, sepse njerëzimi shkatërrohet. Ka shumë zëra, do që të ketë një zë që të komandoj. Këtë pret kisha. Kisha pret shpërthimin e frymës të shenjtë për para rëmbimit të kishës, që është e shkruajtur, dhe shkrimi nuk mund të hidhet poshtë. Dhe jemi të gëzuar. Pyetja është këtu, a vallë duhet të jemi të gëzuar? Sepse shkoj dikush dhe tha, o Zot, a janë pak ata që do të shpëtohen? Janë pak apo shumë? Shkoj dhe pyeti Krishtin. Dhe e kishte shpjeguar Zoti për mbretërinë e qiellit. Ju kishte shpjeguar për kokrën e sinapit, për Majan, për brumin, për shpërthimin, për përgjigja tek ai nuk ka të bëjë me veprën e Perëndis, por ka të bëjë me veprën e tij. Dhe thot i përgjigjet Zoti, duke i thënë, përpiquni të hyni në përderë të ngushtë. Sepse ekziston dera e gjerë, ku pasaj ekziston edhe rruga e kollajt, por që të drejton në humbje. Dhe kujt ja thot? U a thot nxënësve, atyre që e pyesin, na e thot ne sot pra. Ekziston edhe një portë tjetër e ngushtë, që pak janë ato që e gjejnë përfundimisht. Por të drejton gjithashtu edhe në një rrugë të vështirë, sikur Davidin, ju na thani cilën portë zgjodhi? Zgjodhi portën e gjerë. Rrugën të kollajt, në mes të pallateve në lavdinë e babait të tij mbretërore. Dhe ku është tani në humbje? Mbase është në humbje. Davidi çfarë zgjodhi? Zgjodhi portën e ngushtë. Rrugën e vështirë zgjodhi. Por Krishti është bir i Davidit, kështu quhet.
Dhe çfarë përgjigje dhe çfarë thot Zoti jon Jezu Krisht sot, neve sot? Që të hyni në portën e ngushtë duhet të mundoheni. Duhet të përpiqeni, sepse pa u përpjekur nuk do të mund të hyni. Duhet që të qohesh kundër zemrës tënde dhe të mohosh vullnetin e saj. Duhet të mohosh të tuat, të tuajt, njerëzit e tuajt dhe të mohosh mendimin e tyre. Duhet të mohosh gjithashtu edhe logjikën tënde dhe të mohosh mendimet e tua. Duhet të kërkosh zërin e frymës të shenjtë që të të zgjedh Perëndia. Sepse janë shumë të zgjedhurit, me falni shumë të thirrurit sot në kishë, por thot pak janë të zgjedhur. Zotit të na ruaj. Mundohuni pra që të hyni nëpërmjet portës të ngushtë, në mënyrë që të ecni në rrugën e vështirë, sepse do të vijë momenti ku shumë do të kërkojnë të hynë dhe nuk do të munden dot të hynë. Sepse do të qohet Zoti i shtëpisë, do ta mbyll derën dhe aq sa hynë, hynë. Ma kemi premtime, beso ti dhe do të shpëtohesh ti dhe familja jote. Po, por, në premtimet qëndruam besnik. Ecëm duke ndjekur gjurmët e Krishtit. U përpoqëm të luftojmë në betejën e mirë. Disa do të mbeten për jashtë dhe do të therrasin. O Zot, çdo të diel, merrnim trupin dhe gjakun tënd, hanim dhe pinim, çdo të diel na mësoje. Dhe disa do të thojnë, dhe jo vetëm të dielën, na e hap portën, çfarë tjetër duhet të bëshim? Përse na mbyllë për jashta? Çdo të diel bukën, çdo të diel verën, çdo të diel fjalën e Perëndis. Përse na le për jashta? Dhe Zoti e dini se si u përgjigj atyre. Kjo më bën shumë përshtypje. Ikni nga ju. Ikni nga unë, më falni, sepse jeni puntor të padrejtësisë. Largohuni nga unë të gjithë ju që bëni paudhësinë. Ma veprojmë në veprën tënde, o Zot. Dhe na quajnë fjala e Perëndisë. Largohuni nga unë. Të pa udh. E dini kujt ja thot? Ja thot Jonathanit. Ma deri sa ngushëllon Davidin, e përforcon Davidin, i bën këto, për nuk vuan bashkë me Davidin. Nuk ecën bashkë me Davidin. Keni kujdes kësaj hollësiet. Është fjalë e Perëndis. E viziton dhe ikën dhe bën jetën e tij. I mbaruar Jonathani. Apostulli Paul thot, ne jemi pjestar të njëri tjetrit. Jemi trup i Krishtit. Je pjestar i kishës të Krishtit që është shtyllë dhe mbajtës e së vërtetës, apo jo? Ndjehesh se jeta jote është e lidhur ngusht me kishën e Krishtit, ku janë këto vëllezrit dhe motrat e tu, disa mbase i simpatizojnë, kurse disa jo, disa janë shumë të mirë, por kurse disa janë të padurueshëm. A ke kuptuar dhe a je përshtatur me të ardhmen tënde, të tanishmen tënde, i përshtatur me pjestarët e kishës të Krishtit? Sepse Krishti, atë kish, ose këtë kish, dhe për këtë kish, e dorëzoj vetën e ti që ta shëjtëroj. Këtë kish që unë nuk kam simpati për te, apo që e vizitoj nga njëherë. Nga largë e dua, jë të kemi edhe shumë me te, këtë kish dhe si kish, ka qëllim që ta shëjtëroj.
jë mua, jë vetën mua, as ty vetën për ty, por kishën ka qëllim Krishti të shejtëroj, duke pastruar atë me ujin që është fjala e Perëndis. Sepse këtë kish ka si qëllim Perëndia. Sa e rëndësishme është, vëllezër dhe motra, që të jem pjesëtar i kësaj kishe. Jo vizitor thjesht, jo kalimtar, por pjesëtar. Të marr urdhër nga memoria, nga koka, të qeverisëm nga e njëjta frymë, të vuaj nga vetë vëllezrit e mi, të shërbej, të shërbej të dobëve, të pranoj që të shërbej vëllezrëve dhe motrave të mi, të mos veqohem, të mos ndaj vetën time nga trupi i Krishtit, sikur se bëri Jonathani dhe e ndau vetën e ti, kur nuk u bë pjesëtar i 600 burrave që Perëndia i vendosi pranë Davidit. E të mërsh me vëllezër dhe motra jo që më shfaqi Perëndia. 600 burra dhe një, Jonathani tjetër. Davidi ishte një me të 600-et, kur nuk i u bind plotësisht atyre, kur nuk i përçmoj, por u shërbente dhe luftonte bashkë me to. Kurse Jonathani i donte, por në distancë. E kuptoni ndryshimin vëllezër dhe motra, është tragjike kjo. Nga largë nuk ka jetë të përjetshme. Nga larg nuk ka bashkim unitet të besimit. Nga larg nuk ekziston uniteti i frymës të shenjtë. Nga larg nuk mund të ketë rëmbim të kishës. Nuk ka. Por një të shtrënguar fort njëri me tjetrin. Bashk në këtë mal, bashk në malin tjetër, dhe të 600-et bashk qanin, dhe kura me likitet i sulmuan, bashk edhe Krishti i shpëtoj. Të gjithë së bashku, shumë i mirë Jonathani, por i pavler. Për vetën e ti, i nevojshëm për veprën e Perëndis, por i pavler për vetën e ti. Dhe është të mërshme që të punosh në veprën e Perëndis dhe të jesh i pavler për vetën tënde. Perëndia të na ruaj, vëllezër dhe motra të dashur. Nuk luhet me Perëndin. Vjen Zoti, e don rëmbimin e kishës. Jo rëmbimin tënd, por e don rëmbimin e kishës që të jesh brenda. E përsëris dhe një herë tjetër, Krishti e ka dashur jo ty, për ka dashur kishën. Dhe ka dhenë vetën e ti për kishën e ti, që ta shëtëroj atë me fjallën e ti, pra kishën ta shëtëroj, që ta shfaq atë kishën pra të lavdishme, pa njollë, pa të metë, të shenjtë dhe të pastër, kishën e ti. O trondita, të gjithë se bashku vëllezër dhe motra, edhe të 600-et bashkë me Davidin, sa do që të jemi bashk me Krishtin, të bashkuar në unitetin e besimit, në unitetin e frymës të shejt, kur s'ju kam njohur, thot Krishti, sepse punonit për jashtë kishës, për këtë arsye jeni punëtor të paudhësis. Nuk e di nëse kuptoni atë që më shfaqi Perëndia. Një unitet dhe disa rreth e qark të dëfrohen, të luten, të gjunzuar, të predikojnë jashtë, të kenë edhe rezultate mundësisht dhe të mos marrin pjesë në mbretërinë e qiellit. Në emrin tënd profetizuam,
Në emrin tënd bëm mrekullira të mëdhaja. Në emrin tënd dëbuam demonet. Largohuni nga unë të gjithë sa keni bërë pavësit. Kur nuk ju kam njohur, sepse kur nuk ishit trupi im. Kur? Perëndia të na ruaj, vëllezër dhe motrat e dashur. Largohuni nga unë, ikni nga unë, të gjithë ju që bëni pavësi, dhe aty ku do të shkoni, do të jetë qarje dhe kërcëllim dhembësh. Kërcëllimi dhe qarja, kërcëllimi dhembësh, dhe kur të shihni, miqë tuaj të jenë brenda, dhe vetën tuaj të dëbuar jashtë, atëherë do të jetë vonë. Atëherë nuk ka më kohë për pendesë. Sot është koha të pendohemi. Sot është dita e shpëtimit. Sot është dita të pendohemi në mënyrë që të falemi. Por nuk mjafton me kaq. Duhet edhe të falim ne që të çlirohemi. Sot. Dhe kur them sot, unë personalisht e kuptoj qartë se flitet për sot, për tani. Sot të shëndërrohemi, sot të ndryshojmë, sot të ndryshojmë traditën tonë, mendimin tonë, logjikën tonë, sot të ndryshojmë. Sepse shumë të parët do të jenë të fundit dhe shumë të fundit do të jenë të parët. Por se kam shumë vite në Krishtin, kjo nuk më siguron asgjë. Por se jam këtu në tribun, nuk më siguron kjo. Ajo që më siguron jetën e përjetshme është që të ndjehem një me të gjithë ju, me trupin e Krishtit. Dhe e dini se çfarë thot apostulli Gjon. Eja të të tregoj se cilët janë ato që do të kenë jetën e përjetshme. Ato që i duan vëllezrit e tyre. E të mërshme kjo, e? Don të dish nëse ke, nëse është e sigurt jeta përjetshme në ty, kontrollo brenda vetën tënde nëse i don të gjithë vëllezrit dhe motrat e tu. Para se gjithasht të huajt, nëse i din problemet e tyre, nëse i ke shërbyrë ndë njëherë, ndryshe këtë vim vëllezrit dhe motra. Sot pra Perëndia na thret të pendohemi, që të falen mëkatet tona, por edhe të falim dhe të çlirohemi nga të gjitha. Dhe ato papritur në atë moment vinë farisejt. Largohu nga këtu, ikni sepse Herodi do t'ju vras. Sauli po vjen të të vras. Dhe tani çfarë do të bëjmë? Po bëhet nami. Dhe unë çfarë do të bëj? Do të pyesim Zotin. Ajo dhelpër do të vijë të më vras mua. E dini se kush është Herodi, thot Jezu Krishti përpara mejet, është një dhelpër dinake që e shikon dhe largohet prej tij. Mos ki frikë, vëlla dhe motër. Mos ki frikë për asgjë. Mos ki frikë për asgjë, e dini përse, sepse Krishti erdhi thot, një ditë do të bëj mrekullira të mëdhaja, dhe të dytën, dhe kur të vijë koha e ime, do të dorëzohem tek ai që gjykon në drejtësi, dhe do të më jap emër mbi çdo emër. Kjo ekziston edhe për ne, vëllezër dhe motra. Edhe pak. Pak, një ditë, dy ditë, tre ditë. Ku e diun se sa mund të jetë këto ditë? Mund të jenë më shumë, mund të jenë edhe më pak. Vjen Zoti. Ne do të qëndrim këtu. Nuk do të ikim të friksuar nga Herodi. Shporu nga unë, Satan, sepse këtu me ne është Krishti. Të qëndrojmë të bashkuar me Krishtin, të bashkuar me vëllezrit tonë. Kemi jetë të përjetshme, i duam të gjithë vëllezrit tonë. I duam të gjithë vëllezrit, të gjithë, ma të gjithë, pa përjashtuar as kërkend, të gjithë vëllezrit tonë i duam. Dhe kërkojmë falje, dhe unë tani kërkoj falje nga të gjithë vëllezrit dhe motrat e mi,
dhe i falë të gjithë vëllezrit dhe motrat e mi, dhe kërkoj falje nga të gjithë vëllezrit e mi, dhe dua të jemi të bashkuar. E dini përse? Sepse Zoti do të rëmbej një kish. Nuk do të rëmbej një mbledhje njerëzish. Me mendimet të ndryshme, pak jashtë, pak brenda, pak këtu apo pak atje, por një kish të shenjtë, të përsosur, ku do të bëj të lavdishme, të patëmet, ku pa pritur do të vini të rëmbej. Dhe unë dua të jem në atë kish. Dhe kjo kish jeni ju, vëllezër dhe motra, të gjithë ju, të gjithë ne, të gjithëve ju dua, dhe dua që Zoti ta mbushë zemrën time akoma më tepër me dashuri, që t'ju dua dhe që të më doni. Amen, vëllezër dhe motra. E duam njëri tjetrin. Lavdi Perëndis. Ju dua, më doni? E dua tjetrin, e doni? Edhe atë atje apo të tjetrin? Të gjithë i duam, vëllezër dhe motra. Të gjithë. Dhe të gjithëve do të na ndreq, sepse të gjithë kemi nevojë për ndreqje. Mirë unë, nëse më doni nga që jam si kur jam, por më donë Krishti dhe më doni edhe ju. Në shumë jemi fajtor të gjithë, të pavler, të dobet, por ju dua dhe më doni, sepse dashuria e Perëndis atë është edhe në zemra tona në përmjet frymës të shejtë. Vëllezër dhe motra të dashur, të lexoj dhe këtë dhe të mbaroj sepse më pëlqen shumë. Mos e hapni ju. Dhe këtë lutem, thot fjala e Perëndis, thot Krishti për ne sot. Ta besoni për ne sot. Të teproj dashuria juaj gjithnjë dhe gjithnjë më tepër. Në mënyrë që të shtohet njohuria dhe çdo kuptim të shtohet, pra të mundemi të kuptojmë fatkeqësinë e tjetrit apo tjetrin se sa i habitshëm është. Apo lavdin e tjetrit dhe të mos kesh zili, pra në çdo njohuri, sepse atëherë do të mundni të dalloni gjërat me vlerë në mënyrë që të jeni të ndërgjegjshëm pa u penguar deri në ditën e Krishtit që e duam shumë të vi. Dhe jo vetëm me kaq, por do të jemi edhe të mbushur me fryt të drejtësisë. Fryt të drejtësisë nëpërmjet Jezu Krishtit për lavdin e Perëndis atë. Amin.